Shembulli i mirë i Kroacisë në rrugën e integrimit evropian ka bashkuar sërish majorancën dhe opozitën në Tiranë. Shpresoj shumë dhe falenderoj gjithashtu qeverinë kroate për gjithë ndihmën që po i jep Shqipërisë për procesin e integrimit, sepse duke qenë dhe vendi i fundit që ka kaluar këtë proces kaq të rëndësishëm, me të vërtetë është shembulli më i mirë që mund të ndjekë Shqipëria dhe të ecë në rrugën e tyre. Është një fjinjë jon i mirë, është një fjinjë jon nga cilët mund të marrim shembull. Faktin që kanë qenë para nesh në shumë procese, nuk na bën xhelos, na bën vetëm të ndjekim për mirë. Dhe unë besoj që shqiptarët dhe kroatët janë faktorë të rëndësishëm stabilitetin në Ballkan. Por ambasadori kroat në Shqipëri ka kujtuar klasës politike se rrugtimi nuk është i lehtë dhe se pas marrjes së statusit të vendit kandidat, përgjegjësia e liçvendësve bëhet akoma më e lartë. Albania, the candidate status now is only the first step. Dhënia e statusit të vendit kandidat është hapi i parë. Tani është koha për një hap më të rëndësishëm. Dhe kjo nuk është as pak e thjeshtë. Ndaj duhet bërë shumë punë e progres për të ecur më tej. Ju të gjithë së bashku dhe jo vetëm pushtetarët duhet të bëni shtysën e radhës për të bërë pjesë e komunitetit evropian. Të gjithë së bashku. Deklarata dhe porositë për Shqipërinë dhe gjatë një ceremonie të zhvilluar në Tiranë me rastin e përvjetorit të pavarësisë së Kroacisë, në festimet e organizuara nga ambasada kroate, morën pjesë personalitetet të jetës politike e publike në vend dhe ambasador të akredituar në Tiranë.